Në një intervistë për televizionin Rzafa, kryetari PD Shkodër Gjefet Amuli ka folur për procesin e përzgjedhjes se kandidatëve për deputet dhe kryetar bashkie. Amuli thosë një të proces janë propozuar nga strukturët e PD Shkodër mbi 150 kandidatura, por akoma nuk është bërë seleksionimi. Në proces janë propozuar nga strukturat e Partisë Demokratike mbi 150 kandidatura, me gjithse akoma nuk është bën seleksionimi, nuk janë verifikuar të gjithë proces verbalet që janë majtur në shënim. Çdo listë, çdo gjë që ka dalë deri tani dhe nxjerr personat e ndryshëm janë thjesht preferenca të gazetarëve. Emra janë propozuar nga matë ndryshmit, dikët si përgjysmen si kam mjekun rreth 19 grup seksione si kam mjekur nga ofër, paka shumë janë disa emra si kanë dalë nga jeta, nga shoqënia civile, nga jeta akademike e nga fushat ndryshme, dhe më thanë noshta shumë kuj mund t'i duke noshta edhe emra si të ri për Partinë Demokratike, emra të ri, por nuk janë krejt të ri, janë persona si vazhdimisht në mënyrën tyre kanë dhënë kontribute edhe te Partia Demokratike, por kanë dhënë kontribute edhe për qytetin e Shkodrës. Kandidatët do të jenë më të mirë të më të mirëve. Noshta opinioni publik e dojnë sa më parë si proces të përfundum, edhe me ditë se për këtë do të votojnë edhe kush do të jenë personat e vlerësuar, por do të jenë më të mirë e të mirëve kandidaturat e deputetëve, më të mirët e të mirëve. Një gjithashtu edhe kryetarët e bashkinave, edhe çdo pozicion tjetër qoftë Partia Demokratike me propozimet, se normal këta janë propozime se janë shumë më shumë se sa ka nevojë parlamenti shqiptar edhe bashkitë e Shqipërisë, por janë pjesa armata mrapa si vjen administrative që janë për të drejtuar Shqipërinë në të ardhmen. Sipas Amulit, fitoria është e sigurt nga PD, por pritet vetëm data e zgjedhjeve. Unë e tham shpesh edhe në takime të ndryshme, na presim zgjedhjet, datën e zgjedhjeve, presim datën e zgjedhjeve, edhe fitoria është e sigurt. Vetëm datën e zgjedhjeve presim, asnjë gjë tjetër, edhe fitoria është mase e sigurt prej Partisë Demokratike.